Zonja dhe zotri, ju përshëndes, mirë se vini në edicion në orës 16:00 në televizionin kombëtar Klan Plus. Ne jemi fillimisht me kryetitujt. Rama e cilësoi të pabazuar në rregullore kërkesën e Gazmend Bardhit për interpelancë mbi akuzat e përfshirjes së vëllait në trafik droga. I kërkoi të presë përgjigjen e SPAK. Konferenca e kryetarëve rrëzoi kërkesën e kreut të grupit demokrat. Arrestuan dy persona për aksidentin që ndodhi në Kulsyr, por nuk është mundur të prangroset organizatori i këtij trafiku i cili është në kërkim. Policia ka identifikuar 3 nga 7 klandestinët e huaj që humbën jetën. Ka nisur në portin e Shëngjinit ndërtimi i qendrës së pritjes së emigrantëve për shkak të sigurisë. Muri rrethues do të jetë 7 metra i lartë, ndërsa do të ngrihet edhe një qendër shëndetësore. OSHE lehtësira për klientët, pagesën e detyrimeve të prapambetura. Ato mund të kryen me këste dhe do të përfitojnë pensionistët, familjet që trajtohen me ndihmë ekonomike dhe disa kategori të tjera me status të veçantë. Tajvani goditet nga një tërmet i fuqishëm me magnitud 7.2 të shkallës së Richter, më i fortin në 25 vitet e fundit. 9 persona humbën jetën dhe më shumë se 700 të tjerë janë plagosur. Autoritetet kanë shpallur alarmin për tsunami. Vjoj më gjërësish me lajmet, kryeministri Edi Rama e ka cilësuar të pabazuar në regulore kërkesën e kreut grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi për interpelancë mbi akuzat e përfshirjes së vëllait të tij në laboratorin e drogës në Zibrak. Në një reagim në rrjetin X, Rama thotë se Bardhi duhet të presë përgjigjen e SPAK pas përfundimit të hetimeve. Kryeministri Edi Rama ka refuzuar interpelancën urgjente të kërkuar në parlament nga kreu i deputetëve të opozitës Gazmend Bardhi rreth akuzave ndaj vëllait të tij Olsi Rama. Rama konsideron fabrikime dhe fantazi këto akuza. Duke vënë re se akuzat, fabrikimet, fantazitë e një deputeti apo grupi deputetësh lidhur me familjarët e kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose të çdo antari tjetër të kabinetit qeveritar, nuk kanë asnjë lidhje me motivet, synimet, qëndrimet e Këshillit të Ministrave. Kërkesa për interpelancë nga deputeti Gazmend BMG në pamundësinë e plot për ta përmbushur. Edi Rama shkruan në profilin tij zyrtar në rrjetin X se Bardhi duhet të presë me padurim derisa SPAK të na ndriçojë lidhur me vërtetësinë e zbulimit prej tij të trafikantit të pa identifikuar. Ato burojnë thjesht nga hipoteza halucinante mbi të cilën ngrihet zbulimi i tij, për të cilin ai edhe është kallëzuar menjëherë në SPAK nga vëllai im, trafikant. Gazmend B duhet ta presë me durime dhe SPAK-un të na ndriçoj lidhur me vërtetësinë e zbulimit prej tij, të trafikantit të pa identifikuar. Siç priti me shumë durim, për plot muaj radhën tek salloni Blendi Fevziut për ta prezantuar këtë zbulim të ububushëm, çka tregon se nuk kemi përpara asnjë urgjence të posaçme, përveç turravrapit të një shërbëtori ambicios për të fituar besimin e padronit të ri. Kreu i qeverisë teksa argumenton arsyet e refuzimit të kërkesës për interpelancë, thekson se të treja pyetjet që ai drejton nuk ka lidhje me asnjë realitet faktik. Kam fituar një gjyq për shpifje, me një vendim fajësie për padronin e vjetër të Gazmend B, shtetazin Lulzim B, siç kam fituar deri më tash edhe 11 gjyqe për shpifje, 10 të tjera janë në proces. Për të tjera sa jesa të ngjashme me të tjerë shërbëtor të zellshëm si ky dhe me vet padronin e ri të tij. Një tjetër B, ku e ku më famë ke se sa bëja i më parshëm. As pak rastësisht i vetmi ish president e kryeministrë në historinë e Europës, i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara për korrupsion madhor dhe minim të demokracisë. Pasi i kujton Bardhit se ka fituar 11 gjyqje për shpifje, Rama e mbyll reagimin e tij me fjalët e Kuranit. Dhe me që jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, po e mbyll me fjalët e Kuranit, që thotë se kush shpif është edhe më i dënueshëm se sa vrasi, dhe i paralajmëron flakët e ferrit për shpifësit, më të tmeshme se për çdo mëkatar tjetër, sepse të godasësh tjetrin me fjalë të pavërteta, është njësoj si të hash mishin e vëllait të vdekur, thotë libri i shenjtë i këtij muaji të madhërisëm. Rama thekson se kryesorja në këtë histori pa turpësie publike betet pa tjetër fjala e SPAK-ut lidhur me trafikantin e zbuluar prej Gazmend B, si pas kryeministrit, këti njeriu të mbetur në tentativë. Ndërkaq që konferenca e kryetarëve ka vendosur të rrëzoj kërkesën e Bardhit për interpelancë me kryeministrin Rama, drejtuesja e kuvendit Lindita Nikolla deklaroi se interpelanca nuk mund të parashikojë çështjet personale.
Konferenca e kryetarëve të grupeve parlamentare vendosi që të rrëzoi kërkesën e kreut të grupit demokrat Gazmend Bardhi për interpelancë me kryeministin Edi Rama për akuzat ndaj vëllait të tij Olsi Rama. Në mbledhjen me dyert të mbyllura, Bardhi, duke i referuar edhe qëndrimit të kreut të qeverisë, mësohet t'i ketë thënë kryetarës së kuvendit Nikola se ai nuk ka tagër që ta refuzojë këtë kërkesë. Kushtetuta dhe rregulloria të detyron të përfshish në rendin e ditës interpelancën me kryeministrin. I ke shndëruar Republikën Parlamentare në Republikë Kryeministrore. Nuk ka tagër ligjor dhe kushtetues që kryeministri të vendosë arsyet dhe temat e thirrjes në interpelancë, ashtu siç nuk ka tagër të refuzojë. Kjo është skeli e hapur kushtetuese. Në përgjigje të Bardhit, Nikola deklaroi se interpelancat nuk parashikohen për çështje personale, por debati ka vijuar nga ana e Bardhit, i cili deklaroi se Olsi Rama poruhet nga punonjësit e gardës, duke ngritur pyetjen se nga kush ruhet vëllai i kryeministrit. Refuzimin ndaj kërkesës së Bardhit e deklaroi dhe kreu i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi. Këtu jemi në konferencë kryetarësh, jo në mbledhje grupi parlamentar apo mbledhje partie. Përgjigjja është e qartë. S'ka lidhje me objektin e kërkesës për interpelancë që kërkon Bardhi. Nuk mund të jetë çdo tryezë për të thënë çdo gjë që na vjen në mendje. Në konferencën e kryetarëve, kryetarja Nikola ka njoftuar se të hënën do të lidhet Këshilli i mandateve për të diskutuar për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Gjykata kushtetuese ka vendosur që këtë çështje ta dërgojë sërish në kuvend, ndërkohë që pas disa muajsh vonese, më në fund nga krerët e legjislativit është kuptuar se janë të detyruar që ta dërgojnë atë për verifikim në kushtetuese. Konferenca e kryetarëve pranoi kërkesën e majorancës për ngritjen e komisionit për desinformimin. Opozita votoi kundër kësaj nisme të Partisë Socialiste. Vetëm me votat e majorancës në konferencën e kryetarëve është miratuar ngritja e një komisioni të posaçëm për desinformimin. Kreu i grupit parlamentar socialist Blendi Çuçi ju përgjigj shqetësimeve të deputetëve të opozitës. Eksaktësisht, ky komision do të marrë në shqyrtim edhe zbatimin e ligjit të AMAs. Komisioni posaçëm i PS ka zgjatur më shumë se 2 vjet dhe është marrë me të gjitha ndërhyrjet në shtetet e BE-s. Nga opozita u deklarua vetëm Flutur Açka. U vendos sigurisht siç është edhe me nxitimin, edhe jo parsyje ishte e nxituar vendimi për kalimin e komisionit posaçëm për dezinformimin. Në fakt unë ngrita para shtresat e mia që janë disa arsye pse është nxituar, jo se jam kundër këtij komisioni. Por më duket shumë e parakoshme dhe nuk është argumentuar mjaftueshëm që të jetë bindës për të kalojë në konferencën e kryetarëve. Kreu i grupit demokrat Gazmend Bardhi u kujtoi socialistëve rezolutën e kuvendit e miratuar në vitin 2019 për këtë çështje, që sipas tij u miratua por u harrua më pas. Duhet hiqet çdo dilemë për ndërhyrje në lirinë e medias. Nëse nuk është ky qëllimi i fshehur, duhet të marrim kohën e nevojshme dhe të mos e trajtojmë si një temë për konsum ditor. Ka një rezolutë të kuvendit në vitin 2019, e miratuat dhe e haruat. E trajtuat si temë dite dhe aq. Aty përcaktoi detyrimi që institucionet e sigurisë të sjellin raport në kuvend, gjë që nuk e kanë bërë. Duhet konsultohemi me shoqatat e medias, që të qartësohet objekti dhe motivet, çfarë do të trajtoj dhe pse duhet. Në fund është miratuar ngritja e komisionit për disinformimin, ndërsa opozita kërkoi më tepër kohë për të shqyrtuar këtë iniciativë. Gjykata e lartë kalon në fuqi vendimin e GJKO për sekuestrën e 25 pasurive të Jamarbër dhe Argita Maltezi. Trupa gjykuese përbër nga Ilir Panda, Sokol Binaj dhe Sander Simoni nuk kanë pranuar rekursin e dhëndrit të vajzës ish kryeministrit Berisha. Të pasuri janë vënë në sekuestro me kërkesë të SPAK, nuk u hadhur të hetimeve për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Ndërpronat e sekuestruara janë disa apartamente, llogari bankare, një vilë në gjyrin e Lalzi dhe kuotat në disa kompani. Maltezi akuzohet për korrupsion dhe pastrim parash dhe po hetohet masën arrestit në shtëpi. Saka gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e Alqi Blakos për zëvendësimin e masës së sigurisë Arresenburg. Ai u drejtua gjykatës me argumentin se janë të ikaluar afatet e informacionit 2 mujor të prokurorisë për të informuar palët mbi hetimet. Ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit është dënuar me 2 vite e 8 muaj për inceneratorin e Fierit. Eci Matej ka nisur në portin e Shëngjinit. Ndërtimi i qendrës së pritjes së emigrantëve për shkak të sigurisë muri rrethues do të jetë 7 metra i lartë, ndërsa do të ngrihet edhe një qendër shëndetësore.
Pas zgjatrit, edhe në portin e Shëngjinit, ka nisur puna për ndërtimin e qendrës pritëse të refugjatëve. Prej dy ditësh, makineri dhe punonjës janë parë në terren, duke punuar për ndërtimin e kësaj qendreje. Qendra pritëse po ndërtohet në pjesën lindore të portit të Shëngjinit. Aty po punon një grup personash, ndërsa gjatë këtyre ditëve janë parë edhe makineri. Sipërfaqja e kërkuar nga pala italiana është dikun te 3.900-4.000 m2 brenda territorit të portit. Pala italiana kanë bërë vetëm rrëfimin e zonës që ju kemi dhënë ne në përdorim. Emigrantët të cilët shpëtohen në det, do të zbarkohen pikërisht këtu, ndërsa qendra pritëse do të ketë edhe një klinik, ku refugjatët do t'i nështrojë kontrolli shëndetësor për t'u transferuar më pas në gjadër. Ndërtimi i qendrës pritëse nuk e ka cënuar punën në portin e Shëngjinit. Javën e kaluar nisi puna edhe për ndërtimin e dy qendrave akomoduese në gjadër. Në këtë fazë, puna është përqendruar në ndërtimin e rrjetit të kanalizimeve, ujësjellësit e ndriçimit. Kampi do të ketë edhe një spital të vogël që do të jetë në shërbim të emigrantëve, ndërsa do të jetë i rrethuar me një mur 7 metër të lartë për të garantuar sigurinë, pasi pranë vendit ku ndërtohet kampi, në ish zonën ushtarake, ka edhe shtëpi banimi. I gjithë investimi përkryhet nga qeveria italiane, ndërsa synohet që qendra pritëse dhe ato akomoduese të jenë gati më 20 maj. Kampi do të ketë një kapacitet për të pritur deri në 36.000 emigrantë në vit. Eci Matej, arrestohen dy persona për aksidentin që ndodhi në Kërcyr, por nuk është mundur të prangoset organizatori i këtij trafiku. Policia ka identifikuar 3 nga 7 klandestinët e huaj që humbën jetën. Një 23 vjeçar nga qyteti i Shkodrës është organizatori i skemës së trafikut të klandestinëve që humbën jetën në aksin rrugor Kërcyr-Permet. Ciliano Ndoci është shpallur në kërkim ndërsa janë zbuluar edhe dy bashkëpunëtorët e tjerë, të cilët janë vënë në pranga. Ata janë Ramazan Dekovi, 23 vjeç, dhe Agustin Gjeta, 24 vjeç. Ky i fundit i kishte vënë në dispozicion automjetin tip Mercedes-Benz Edison Bregajt, i cili humbi jetën bashkë me 7 emigrantët e parregullt. Agustin Gjeta rezulton i ndaluar edhe më parë nga policia për trafik të klandestinëve nga jugu i Shqipërisë drejt doganave në Shkodër për t'i kaluar më pas ilegalisht në Maltëzi. Nga hetimet e kryera nga policia dhe prokuroria e Gjirokastrës, është dokumentuar se 7 klandestine që vinin nga Pakistani janë të moshave 28 deri në 32 vjeç. Tre prej tyre janë identifikuar nëpërmjet dokumenteve të gjetura nga ekspertët në vendin e ngjarjes, ndërsa për 4 të tjerët është duke u punuar me anë të gjurmave të gishterinjve dhe analizave të ADN-s. Klandestinët ishin marrë me automjet në kufirin e Gjelbërt me Greqinë në afërsi të doganës 3 urat dhe do të dërgoheshin drejt kufirit të Shkodrës, ku drejt pagesës prej rreth 400 eurosh me qëllim kalimin e paligjshëm të kufirit në Han të Hotit. Ngjarja e rënd u regjistrua në orët e para të së martës. Shoferi Bregaj tentoi të largohej me shpejtësi pasi pa një patrull policie. Por në afërsi të fshatit Kuqar, për shkak të shpejtësisë së madhe, ai fluturoi rreth 500 metra dhe ra në anë të lumit Vjosa. Për aksidentin tragjik, reagoi edhe avokati i popullit. Në një reagim në rrjetet sociale, shkruan se kjo ngjarje duhet të shërbesi këmban alarmi për forcimin e masave ndaj kontrollit të emigrimit të paligjshëm dhe për të promovuar rrugë legale dhe të sigurta për emigracionin. Shpërthim tritoli në një mobileri në Durrës. Pronari ka thënë se kjo është hera e tretë që sulmohet biznesi i tij. Dyshimet e policisë janë se krimi ka ndodhur për çështje pronësie. Lënd plasë në një mobileri në Rashbull të Durrësit. Ajo është aktivizuar rreth orës 4 të mëngjesit të kësaj të mërkure, ndërsa pati dëmtime të shumta në fasadën e biznesit. Sipas policisë, dyshohet se lënda shpërthyese është hedhur nga jashtë rrethimit të mobilerisë. Paraprakisht dyshohet se shkak është bërë një konflikt pronësie, ndërsa janë shoqëruar 3 persona, por vetë pronari i mobilerisë mohon që të ketë konflikte. S'kam konflikt me asnjëri. As prona s'kam konflikt, as boshi kam ku i gjo, e kam me lëndërtimi, me lishencë, çdo gjo, rrik duke dhe dyqanit sërbez. Allah thotë se kjo është hera e tretë brenda 5 muajve që në biznesin e ti hedhin lënd plase. Kamerat e sigurisë kanë kapur një person të cilin lëviste në këmbë, që ka hedhur lëndën shpërthyese e më pas është larguar dhe po punohet për identifikimin e ti.
Anterio Kaloshi dhe Aldo Hoxha, të dënuar me burgim të përjetshëm, janë çuar në regjimin e posaçëm 41 bis nga të dhënat që ka siguruar shërbimi i brendshëm i burgjeve dhe nga verifikimet përkatëse të strukturave licitatuese janë ngritur dyshime se këta shtete kanë pasur komunikime dhe mbajnë kontakte me subjekte të krimit jashtë qelis. Anterio Kaloshi është dënuar për jetë për masakrën e Lushnjës në vitin 2017, gjithashtu ai ka fshehur dhe ka strehuar Urgez Bilbilin, tjetër i arrestuar si një nga autorët e këtij krimi të rënd, ndërsa Aldo Hoxha akuzohet për vranjen e Fatbardha Tafës gjatë tentativës për t'i grabitur varësen e Floririt nga qafa. Gjëra ndodhi më 7 gusht të vitit 2012, teksa mbeti e plagosur edhe kunata e viktimës. OSHE lehtëson për klientët pagesën e detyrimeve të prapambetura. Ato mund të kryen me koste dhe do të përfitojnë pensionistët, familjet që trajtojnë mendime ekonomike dhe disa kategori të tjera me status të veçantë. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka prezantuar skema të reja lehtësuese për barrën e faturave të papaguara të energjisë elektrike për klientët familjar dhe jo familjar, buxhetor ose jo buxhetor. Këto skema të ashtu quajtura akt marveshje ofrojnë lehtësim financiar dhe theksojnë përkushtimin ndaj përgjegjësisë sociale dhe komunitetit të biznesit. Gjatë vitit 2024 do të aplikohen akt marveshjet për shlyerjen me koste të faturave të energjisë të papaguara deri më 31 dhjetor 2022, duke siguruar që klientët të marrin mbështetjen e nevojshme për prapambetjet në pagesat e korave të vështira gjatë dhe pas pandemisë. Masat lehtësuese janë të ndryshme, duke filluar nga kostet fikse mujore për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura për klientët familjar. Falje ose lehtësimi kamat vonesave në varësi të periudhës së shlyerjes dhe skema e kosteve të ndryshueshme në varësi të masës së detyrimit për kategorinë e klientëve buxhetor dhe jo buxhetor. Mes klientëve të biznesit OSHE është kujdesur për biznesin e vogël që ka gjithashtu lehtësi shtesë në skemën e shlyerjes së kamat vonesave. Më konkretisht, përfitimet për secilin kategori klientësh janë si më poshtë. Klientët familjar që trajtohen me ndihmë ekonomike, pensionistët kryefamiliar ose klientët me status të veçantë mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me koste fikse mujore 1200 lek. Klientët e tjerë familjar mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me koste fikse mujore 2800 lek, ndërsa klientët jo familjar, buxhetor dhe jo buxhetor mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me koste të përcaktuara në bazë të vlerës së debisë si në grafikun e përcaktuar. OSHE thekson se të gjithë klientët që duan të përfitojnë nga këto skema lehtësuese duhet të paraqiten në qendrat e kujdesit ndaj klientit për të lidhur akt marrëveshjen sipas kategorisë përkatëse. Moneda evropiane po shënon rënje drastike këtë të mërkurë sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë. Moneda evropiane këmbet me 102.51 lek, niveli më i ulët për vitin 2024. Këmbimi i eurës është në rënje të ndjeshme. Këtë fillim prilli, euro ka patur luhatje të ndjeshme duke arritur në vlerën më minimale për këtë vit. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, një euro këmbehet me 102.51 lek, ndërkohë që një vit më parë që nisi dhe rënja e euros këmbehej me 112.63 lek, duke pësuar një ulje me gati 10 pikë. Edhe dollari amerikan ka pësuar ulje pasi sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, dollari këmbehet me 95.19 lek, ndërsa një vit më parë ishte mbi 104 lek. Për të stabilizuar këmbimin valutor në treg, Banka e Shqipërisë bën çdo vit blerje të valutës. Vitin e kaluar Banka e Shqipërisë ka blerë parafërsisht 249 milion euro në tregun e brendshëm valutor. Ndërkohë që përveç blerjeve të realizuara në ankandet e planifikuara, Banka e Shqipërisë vitin e kaluar ka kryer dy ndërhyrje në treg nëpërmjet blerjeve të drejtpërdrejta, me qëllim për të parandaluar çrregullimet në kursin e këmbimit valutor, duke bler 5 milion euro në datën 9 qershor dhe 12.1 milion euro më datën 20 korrik, ditë kur euro preku minimalen historike dhe këmbehej me 100 lek. Duke përfshirë dhe blerjet që patën qëllim të frenonin rënjen e mëtejshme të kursit, Banka e Shqipërisë bleu në total 270 milion euro gjatë vitit 2023. Gjatë këtij viti, Banka Qendrore në kalendarin e ankandeve planifikon që të blejë sasi më të mëdha. Vlera për llogaritet midis 230 dhe 330 milion eurove. Mediat e huaj, italiane dhe franceze, i kanë kushtuar vëmendje Shqipërisë turistike duke e cilësuar perlën e Ballkanit. Ato rekomandojnë të zbulojnë vendin ton për bukuritë e plazheve, por edhe për natyrën dhe parqet kombëtare. Shqipëria turistike vijon të korë sukses në tituj të mediave të huaja, këtë herë e përditshmja italiane TG Turism. I ka kushtuar një artikull Shqipërisë si dhe media franceze Télé 7 Jours.
Interesi i turistëve italian për të vizituar Shqipërinë është shumë i lartë dhe po rritet vit pas viti. Fal potencialit të saj të madh dhe bukurisë natyrore ende të paeksploruar, të ndërthurur me çmime të përballueshme. Ndër plazhet më të rëndësishme në jug të Vlorës, ku deti Adriatik takohet me detin Jon, janë Ksamili, Orikumi, Himara, deri tek Perla e vogël e Sarandës. Po rruga është mbushur me xhevajir si qyteti antik i Beratit, një vend i trashëgimisë së UNESCO-s, qyteti i 1000 dritareve. Bregu i Vlorës ofron përveç shëtitjeve të bukura, eksperiencë të paharrueshme kulinarie. Rekomandohet një udhëtim me varkë rreth nga dishullit të Karaburunit dhe ishullit të Sazanit, si një destinacion shumë i dashur nga adhuruesit e zhytjeve, shpellave dhe gjireve të pacënuara. Gjatë udhëtimit në Shqipëri, Tigi Turizm rekomandon edhe një vizitë në qytetin e Durrësit për të parë pjesën antike, muret romake dhe amfiteatrin në qendër të qytetit. Edhe Tirana është një atraksion që nuk duhet humbur. Vizitoni xhamin e Tembeut, kullën e Sahatit dhe pazarin e vjetur, ku bashkohen modernia me traditën. Mediat italiane kanë dhënë më shumë vëmendje qyteteve historike dhe plazheve, ndërsa media franceze Télé 7 Jours i ka dhënë më shumë vëmendje bukurive natyrore. Udhëtoni drejt këtij vendi të vogël në Europën juglindore përgjatë deteve Adriatik dhe Jon, dhe do të mrekulloheni nga bukuritë e saj. Shqipëria e njihet për Alpet e saj të mbushura me lumenj dhe liçene, por edhe për rivjerën e saj të mahnitshme. Lugina e Valbonës të ofron një bukuri përallore, por është edhe shtëpia e shumë kafshëve të egra. Një destinacion për të mos u humbur janë liçenet e Prespës, por edhe laguna e Karavastas, ku mund të shijoni bukurinë e dunave natyrore. Télé 7 Jours rekomandon dhe një vizitë në luginën e Vjosës. Vjosa është një nga lumenjtë e fundit të egër në Europë. Për të ruetur ujrat bruz të kërcënuara veçanërisht nga digat, Shqipëria i dha statusin e parkut kombëtar. Turistët italian, por edhe ata francez, gjatë vitit të fundit kanë ardhur në rritje. Gjatë 2023-shit, vendin tonë e vizituan rreth 960.000 turistë italian dhe rreth 130.000 francez. Ministrat e jashtëm të NATO-s janë mbledhur për të diskutuar një fond 5 vjeçar prej 100 miliard eurosh për Ukrainën. Propozimi vjen mes shqetësimeve në rritje, teksa paketa e ndihmës është bllokuar në Kongresin Amerikan. NATO ka propozuar mbështetje ushtarake për Ukrainën me vlerë 100 miliard euro gjatë 5 viteve të ardhshme. Qëllimi është që paketa e ndihmës të finalizohet në kohë ndërsa samiti i radhës i Aleancës ushtarake do të mbahet në Washington në muajin korrik. Propozimi do të debatohet gjatë një takimi dyditor të ministrave të jashtëm të NATO-s në Bruksel të mërkurën dhe të enjtën. Propozimi vjen mes shqetësimeve në rritje teksa paketa e ndihmës ka ngjesur në Kongresin Amerikan dhe prej lajmërimeve nga Kievi se rezervat e municioneve po mbarojnë. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka deklaruar se Ukraina ka nevojë për më shumë mbështetje afatgjate dhe të fuqishme. Ajo që është e qartë është se kemi nevojë për më shumë para për Ukrainën. Kërkohet më shumë mbështetje, më shumë parashikueshmëri dhe më shumë besim se parat do të vinë çdo muaj, çdo vit për një afatë gjatë. Në mbledhjen e sotme dhe nesër nuk do të ketë një vendim përfundimtar. Ne shpresojmë të ecim përpara drejt një konsensusi e më pas do të kemi një marrëveshje në fuqi deri në samitin që do të zhvillohet në korrikun e ardhshëm. Ekspertët shprehen se aleatët e NATO-s në Europë do të duhet të mbajnë një rol më të madh për mbrojtjen e vendeve pavarësisht nga rezultati i zgjedhjeve presidenciale të këtij viti në SBA. Ata thonë se do të ishte i paparashikueshëm reagimi i Trump rreth kësaj çështje nëse ai zgjidhet kreu i Shtëpisë së Bardhë. Ndër të tjera, analistat vënë duke se Europa duhet të shpenzojë më shumë për mbrojtjen dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të ruajnë angazhimin e tyre dhe të ecin me kujdes për të shmangur përshkallëzimin dhe konfrontimin e drejtë për drejtë me Rusinë. Të dyja duhet të ruajnë unitetin e aleancës në mënyrë që mbështetja për Kievin të mos minohet. Tajvani është goditur nga një tërmet i fuqishëm me magnitud 7.2 të shkallës Richter. 9 persona kanë humbur jetën dhe më shumë se 700 të tjerë janë plagosur. Autoritetet kanë shpallur alarmin për tsunami. Një tërmet me magnitud 7.2 ball të shkallës Richter goditi Tajvanin mëngjesin e së mërkurës, më i forti që ka goditur ishullin në të paktën 25 vitet e fundit, duke vrarë 9 persona dhe duke plagosur mbi 700 të tjerë. Qeveria e Tajvanit tha se personat që kanë humbur jetën u regjistruan në qarkun lindor malor Hualien, afër vendit ku ishte epiqendra. Në kryeqytetin Taipei, video tregojnë ndërtesat duke u lëkundur dhe objekte që fluturojnë nga raftet. Videot tregojnë gjithashtu shpërtimtarët duke përdorur shkallë për të ndihmuar njerëzit të dalin nga dritaret, ndërsa në epiqendrën e tërmetit në Hualien u raportua për rëshqitje masive të dherave të shkaktuara nga lëkundjet. Autoritetet kanë për të ditur se pas goditjes së tërmetit fillestar u regjistruan mbi 100 pas goditje.
Tërmeti është ndjerë rreth orës 8 të mëngjesit sipas orës lokale, ndërsa njerëzit po shkonin në punë dhe në shkollë dhe kishte një thellësi prej gati 15.5 km sipas administratës qendrore të motit të Tajvanit. Autoritetet kineze dhanë një deklaratë menjëherë pas tërmetit se do të ofrojnë ndihmë. Presidentja e Tajvanit, Tsai Ing-wen, deklaroi se ushtria do të vendoset në të gjitha zonat e prekura dhe u ka kërkuar agjencive qendrore të mbajnë kontakte me qeveritë lokale. Tsai Ing-wen u bëri si rrebanorëve që t'i kushtojnë vëmendje përditësimeve nga zyrtarët. Autoritetet janë vendosur në dispozicion për të evakuar banorët të cilët janë bllokuar gjithashtu në Hualien. Autostrada në veri lindje të ishullit ka pësuar dëme të konsiderueshme dhe është mbyllur pas tërmetit. Më shumë se 87.000 familje në Tajvan kanë mbetur pa energji elektrike, ndërsa dy termocentralet bërthamore të vendit nuk janë prekur nga tërmeti. Operatori hekurudhori i Tajvanit gjithashtu nuk ka raportuar dëme në trenat e tij, por udhëtimet janë pezulluar. Ky është tërmeti më i fuqishëm që ka goditur ishullin që nga viti 1999, ku një tërmet prej 7.6 ball të shkallës Richter vrau 2400 persona, plagosi mbi 100.000 njerëz të tjerë dhe shkatroi 50.000 ndërtesa. Ka qenë gjithçka për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.